Në Shqiprinë e fund shekullit të 18 dhe në fillim të shekullit të 19, zejtaria njohu një zhvillim të gjithanshëm e ku përfshihej edhe ajo e prodhimit të armëve. Një prej qendrave të rëndësishme ku ato prodhoheshin ishte edhe Shkodra, kryeqendra e Veriut, mjeshtëria prodhimit të armëve dhe objekteve të tjera prej metali jehoi edhe në arenën ndërkombëtare, ndërsa sot si dëshmi kemi këto relike të trashëguara ndër breza. Bazuar mbi këtë histori, në Muzeun e Shkodrës në prag të 28 dhe 29 nëntorit u çel ekspozita e fondit të armëve. Në ballë të tyre qëndron pushka tip Hute Ali Pash Gucis e markës Henry Martin, prodhuar në Shtetet e Bashkuara në 1864 dhe zbukuruar me fildishe argjend në Shkodër. Prej armëve të zjarrit, 7 janë artizanale. Do të thonë janë prodhuar në mënyrë artizanale këtu në Shqipëri. Do të kenë parasysh në Tunis ka mesi i shekullit 18 deri në rreth 1850, territoret shqiptare kanë prodhuese të armëve të zjarrit, prodhuese dhe eksportuese, furnizuese të rumelis, të linjes së mesme dhe janë eksportu drejt Veriut. Është një në rastet e rralla kur territoret tona eksportojnë jo lëm të parë, por eksportojnë diçka të prodhume gati industrialisht. Nëse nër armët e ftofta, nër 18 copë, vetëm për një anë ndyshohet se është prodhu në Shqipëri, por armët e zjarrit ato që janë artizanale janë të gjitha të prodhume në Shqipëri. Disa janë shumë të stolisura, shumë të bukura nga pikpamja estetike dhe habitet njëri pse kanë investuar aq shumë për zbukurimin e tyre dhe jo për mi bë më precize. Arsyeja që hupen këto me mas gjysës së shekullit 19 është se nuk ishin fort precize mas 100 metrësh. Ndërkohë që Europa pranimore nisi me prodhu armë precize. Bukuria dhe teknika e punimit të armëve të shqiptarëve janë dy elementë që kanë tërhequr vëmendjen edhe të studiuesve. Restauratori Petrit Bilali, i cili u mor për disa javë me restaurimin dhe konservimin e këtyre armëve, tregon të veçanta që ato kanë. Kena një gjeografi shumë shtrime që vjen që nga Austria, Hungaria, Franca, këtu në sfond kena dy armë që është, njëna franceze, tjetra nga linja mesme, që të regojnë potencialin e Shkodrës për të mlelë kulturat të nërshme në momentet të nërshme, sepse të janë bartë, bile kena dhe prodhime me sa pashun, kena dhe stema të nërshme që janë stema të kulturave të nërshme, sa aty shifet nërvullet e armëve. Këtu mra për në sfond kena armën e Ali Pash Gucis, e cila është prodhim amerikan, është dhuru me vetë nga pasha, kryetari delegacionit të Shkodrës, që mrapa është dekorume nga mjeshtra shkodran, këtu në pazarin e Shkodrës, që është bërë pjesa e dekorimit me pjesën e fildishit, se defsi që thënë gjurë populore, dhe me pjesën e sermit sipër. Për herë parë në qytetin e Shkodrës, kjo realitet i këtyre armëve, por që tregon historikun jo vetëm të Shkodrës, po të mbarë Veriut Shqipërisë. Ndryshe nga armët dekorative, ato të luftës nuk kishin zbukurime, por ishin të forta për të përballuar kushtet e rënda të luftës. Ekspozita në fjalë do të qëndrojë hapur deri me 29 nëntor në Muzeun Historik të Shkodrës.